Zhvlerësimi i monedës europiane në tregun vendas mund të jetë rrjedhoje dhe e kalimit të paregjistruar të valutës për te i kufimve. Konstatimi vjen nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim në raportin e fundit për ekonominë në rajon. Forcimi i lekut ndaj euros gjithashtu sipas Bersh reflekton edhe politikën e ndërmarrë nga Banka Qendrore për deurojzimin e ekonomisë së vendit. Në fillim të qershorit 2018, Banka e Shqipërisë ndërhyri në treg për të ulur këto presione. Perspektiva në terma faqëkurëtër mbetet pozitive, por rreziqet mbeten, shkruan raporti. Ndërkohë, institucioni ndërkombëtar financiar parashikon që vitit 2018 të mbyllet me një rritje ekonomike 4%, të cilën e mbështet tek investimet private dhe tek konsumi. Kontribut pozitiv në rritje ka dhënë TAP-i dhe hidrocentrali mbi Devoll. Ndërkohë që për vitin që vjen, Bersh parashikon një rritje ekonomike 3.9%.